Tërësha, rikëthemi sërish ke aritmit. A kemi një prirje genetike, pra trashëgimia, çfarë faktori e luan? Po, kemi edhe një prirje genetike, ne kemi parë dhe pacient që nuk i kanë këto faktor, por kanë thjesht një prirje genetike për të pasur aritmi. Kemi dhe aritmi të cilat janë strikt genetike, ose janë hereditare në familje dhe janë të rrezikshme. Kemi aritmi të cilat derivojnë nga çrregullime molekulare, pra në pjesën e mureve të zemrës, në qelizat muskulare. Kemi ndryshime elektrolitike të transportit të disa elektroliteve, të cilat bëjnë të mundur shfaqjen e aritmive, të cilat mund mos kenë asnjë shenjë, për fat të mirë janë të ralla, por që mund të jenë edhe me pasoja fatale. Këto kanë karakter trashëgimtar. Dim që zemra përveç muskulit përbëhet edhe nga ato fijet që prodhojnë impulsin elektrik, apo jo, që e përçojnë deri në zemër. Atëherë, sa rrezikon aritmia kur ky impuls elektrik nuk funksionon? Sigurisht, vim tek ajo që ne tha më përpara, ne mund kemi dhe çrregullime ritmi me ulje të rrahjeve, pra me bradikardi. Dhe është rasti që thatë ju, sigurisht fijet të cilat përbëjnë sistemin elektrik të zemrës ose të përçimit, fillojnë nga dhomat e sipërme dhe vazhdojnë të çojnë të gjithë elektricitetin nëpër të gjithë muskulin e zemrës. Janë një nga përbërësit e zemrës. Sigurisht kemi disa komponent, muskuli, sistemi elektrik, kemi dhe valvulat. Sistemi elektrik zë vendin e ti përse përket të çimit. Pra pa atë ne nuk kemi rrahje të zemrës. Por sistemi elektrik është vetëm për bradikardin? Jo, është dhe për takikardin. Patjetër është dhe për takikardin. Në rastin që ju thatë më përpara, bradikardia mund të vi nga një blokimi këtyre impulseve si në fillim, ku gjenerohen, aty ku gjenerohen këto fije, ne e quajmë pacemakeri kardiak, pra ai që i cili prodhon elektricitetin e zemrës, dhe në qoftë se nuk kemi aty, mund të kemi dhe një ulje të theksuar të rrahjeve, në qoftë se nuk prodhohen këto impulse. Në qoftë se prodhohen, por nuk tejohen, mund të kemi problematika të cilat ne e quajmë bllokët e zemrës, blok i gradës së parë, i gradës së dytë ose i gradës së tretë, që shumë i rëndësishëm dhe duhet trajtuar më njëherë. Çfarë kemi ne në dorë për ta ruajtur këtë aktivitet të mirë elektrik të zemrës? Sigurisht që ne mund të bëjmë kontrollet e zakonshme. Më përpara unë përmenda dietën, edhe dieta është e rëndësishme për një mirëqenie të përgjithshme. Sigurisht që sistemi i elektricitetit të zemrës, pra i përçimit, nuk varet nga ne totalisht, por varet nga shumë faktorë në të njëjtën kohë. Por duhet të theksojmë që në rastet e moshave të reja ky paraqet probleme të lindura zakonisht. Në moshat e reja nuk kemi tendencë për të pasur çrregullime të sistemit të përçimit të fituara, pra ato janë të lindura, si në sensin bradikardik, pra me rrahje të ulta, por edhe në sensin takikardik, mund të kemi disa sindroma, të cilat janë të lindura dhe mund të shfaqin aritmi me rrahje shumë të larta, me raste. Dhe sigurisht kemi disa ekzaminime të cilat ne i bëjmë në raste që ne dyshojmë. Sigurisht që ka në moshat e rritura dhe sidomos në moshat e avancuara faktorë të tjerë siç është ateroskleroza, problemet e ishemive të zemrës, të cilat mund të shkaktojnë probleme të fituara të përçimit kardiak. Po personat më të rrezikuar, cilët janë? Janë këto persona që kanë faktorë të rrezikut. Gjithmonë duhet të ruajtur vetja mirë, duke pasur një dietë shumë të shëndetshme, duke mos konsumuar kripë dhe yndyrna shtazore, dhe kjo vlen për të gjithë njerëzit në mënyrë absolute, por dhe kur kemi një faktor rreziku, si për shembull hipertensioni, yndyrnat e larta, diabeti ose diçka tjetër që na shfaqur gjatë jetës, duhet që të bëjmë vizita dhe kontrole të zakonshme. Ta kemi si rutinën tonë dhe mjekimi nuk duhet ndërprer asnjëherë pa lejen e mjekut. Këto janë këshillat të përgjithshme të njerëzve. Do ishin këshillat, por unë do doja të ndalesha pak doktoresh edhe tek shkaktarët më të shpesht. Cilët janë? Juve përmendët hipertensioni, dislipidemia, infarkti i miokarditit është një prej tyre, apo jo? Edhe infarkti që vjen si pasojë disa faktorëve në vetvete. Sepse unë përmenda hipertensionin sepse është shkaku kryesor dhe është po themi edhe një nga ato faktorët që ne edhe mund ta kontrollojmë më mirë. Popullsia jo nuk e kontrollon mirë hipertensionin sipas statistikave. Kështu që sa herë ne themi aq më mirë bëjmë. Përpos kësaj, sa herë duhet matur tensionin? Ta masim një herë në javë tensionin mbas moshës 40? Mund ta masim një herë në javë, dy herë në javë, një herë në tre javë nëse është mirë. Qartë. Pra, kjo është diçka që ne e kemi vetë në dorë. Nëse jemi pastaj të sëmurë me hipertension, pa tjetër që duhet matur më shpesh.
Hipertensioni. Nëse jemi me diabet, aq më tepër. Nëse kemi kolesterol, përpos dietës, që është strikte dhe duhet mbajtur sa më mirë, duhet që të marrim dhe medikamentet përkase që na jep mjeku. Dhe kontrollet duhet të jenë të paktën çdo 6 muaj, edhe me analiza edhe me vizita, sepse këto janë shkaktarët kryesor të sëmundjeve kardiovaskulare dhe këtu futen edhe aritmitë, të cilat mund të jenë nga aritmitë më të lehta tek ato që janë jetë kërcënuese. Po, këto sëmundjet e valvulave, doktoresh? Sëmundjet e valvulave janë një kategori më vete, të cilat janë shumë të rëndësishme. Për fat të mirë, kanë ardhur duke u zbehur në moshat e reja, duke qenë se janë rritur kushtet, mirëqenia, jemi më mirë, pra dhe kushtet në zonat rurale janë më mirë, sepse këto kanë lidhje me problemet reumatizmale të zemrës, që janë shumë të ralla aktualisht. Pra ne nuk shohim, po thua e se asë njëherë, një stenoz të valvulës mitrale, që më përpara shihej shumë shpesh dhe ishte një nga problematikat kryesore. Por ama, shohim në mosha, po themi të mbas të 70-ave, moshat e treta, një problematik të valvulës aortës, që është një kalcifikim dhe një stenoz, pra ngushtim i valvulës aortës, e cila mund të predisponoj për problemet të tjera. Dhe sigurisht që edhe valvulat kanë një faktor, pra janë një faktor shumë i rëndësishëm për shfaqjen e aritmive. Dhe aritmit që shkaktohen nga valvulat ka një menaxhim tjetër. Tani, doktoresh, dua të ndalemi pak tek trajtimi që i bëhet një aritmie. Çfarë trajtimi bëni ju? Në varësi të aritmive, si që mund të kemi bradikardi për të trajtuar, pasi jo të gjitha janë për të trajtuar, bradikardit që janë të rëndësishme, si që mund të jenë për shumbull arresti sinusal, ose bradikardia e theksuar sinusale, ose bloqet atrioventrikulare grade 2, grade 3, që shoqërohen me rënje të fikti, me humbje të ndjenjave, këto zakonisht zgjidhen duke vendosur një aparat që quhet pacemaker. Pacemakeri kardiak, që është një aparaturë e vogël e cila vendoset në lëkurë dhe disa sonda shkojnë dhe stimulojnë muskulin e zemrës nga brenda. Kjo është një aparaturë që ne e vendosim shumë shpesh dhe këtu te ne ka shumë vite. Dhe sigurisht kjo është protokolli i trajtimit. Kjo është për raste shumë rënda, po jo. Po, këto që përmenda unë, që kanë shumë shpesh aritmin. Po, që e kanë shpesh dhe që janë aritmit të theksuara që shoqërohen me humbje të ndjenjave. Dhe kemi pastaj aritmit e tjera që menaxhohen me anë të medikamenteve. Po, janë medikamentoze, siç është për shembull fibrilacioni atrial, që është aritmia më e shpesh në të gjithë popullatën, jo vetëm tek ne, por edhe botërore. Është aritmi me origjinë nga dhomat e vogla të zemrës, të cilat nuk koordinohen mirë me njëra tjetrën dhe impulset janë të çrregullta. Dhe sigurisht mund të shfaqet ndonjëherë dhe me rrahje shumë të larta, që shkojnë 150, 170 dhe në atë rast ne gjithmonë konvertojmë pacientin pikë së pari, nëse na shfaqet për herë të parë. Nëse është një aritmi e cila shfaqet shpesh, mund të ndryshojmë mjekimin her pas here, dhe nëse është bërë kronike ose permanente, që themi ne e gjithkohshme, atyre japim një mjekim për të ulur rrahjet. Dhe sigurisht mjekimi kryesor dhe shumë i rëndësishëm dhe në menaxhimin e pacientëve, në pjesën më të madhe të aritmive është holluesi i gjakut. Është mjekimi holluesi i gjakut është i rëndësishëm përpos antiaritmikut, duke qenë se pa hollues gjaku, pjesa më e madhe e aritmive, duke përmendur këtu pikë parë fibrilacionin, duke qenë se zë vendin e parë, mund të predisponojnë për të pasur një rritje po të ishemive. Pra mund të kemi iktus ose ishemi cerebrale, pra të trurit, që është një nga komplikacionet që ne kemi më shumë frikë dhe është invalidizuese, mund të humbin dhe jetën. Pra një person që ka probleme me fibrilacionin atrial, përveç mjekimit për të rregulluar ritmin e zemrës, merr dhe hollues, po. Një këshill të fundit, doktoresh, sikundër jemi drejt përfundimit. Çfarë duhet të kanë parasysh të gjithë ata që po na ndjekin dhe që kanë probleme me ritmin e zemrës? Këshilla është që sigurisht para një çrregullimi të ritmit që njerëzit në përgjithësi nuk e dinë se nga se i vjen, të mos kanë panik, por nëse e shohin që ky ritëm i çrregullt vazhdon në kohë, sa më përpara që të vinë, aq më mirë është. Pasi në aritmi të ndryshme, pjesa e kohës është kyçe për pjesën e trajtimit, pasi mundet që edhe efikasiteti i mjekimit të ndikohet shumë nga paraqitja në kohë e pacientit. Edhe mund të mos kenë ndonjë aritmi të madhe, por është më mirë që të vizitohen, të paraqiten tek mjeku kur kanë çrregullime të ritmit.